Fredi Beleri lirohet nga burgu 6 javë para se të përfundonte dënimi për blerjen e votave, betejë në Strasburg për të fituar pafajsinë. Presidenti Begaj mesazhe deputetëve para fillimit të sesionit të ri. Parlamenti duhet të fokusohet tek integrimi evropian dhe lufta kundër korrupsionit. Përplasje me armë në Prishtinë mes anëtarëve të dy familjeve në konflikt me njëra tjetrën, një i vrarë dhe 5 të plagosur nga shkëmbimi i zjarrit. Shqipëria nisë përgatitjet për sfidën e parë të Ligës së Kombëve kundër Ukrainës. Tekniku Silvinho siron zgjedhjen e lojtarëve dhe mungesat në formacion. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Gjykata e Fierit i ka dhënë sot lirinë me kusht të Fredi Belerit, të cilit i kishin mbetur edhe 6 javë në qeli ku vuante dënimin për blerjen e votave. Pas së daljes nga burgu, zoti Beleri, zgjedhur tashmë eurodeputet i Partisë Demokracia e Re në Greqi, deklaroi se do ta vijojë betejën e tij për pafajësi deri në gjykatën e Strasburgut. Fredi Beleri është liruar sot nga burgu me kusht pas shumë kërkesave dhe seancave thuajse në të gjitha shkallët e gjyqësorit. Tani ai betejën për të gjetur të drejtën e tij do ta kërkojë në Strasburg dhe do ta bëjë nga Athina dhe Brukseli ku do të zhvendoset për të jetuar. Po thashë do vetëm do të çojë gjestin në Strasburg dhe kur të mbaroj vendimin në Strasburg dhe nëse vendimi i Strasburgut më gjet pafashëm do kandidoj. Vendimi për daljen nga qelia u dha nga gjykata e Fierit, e cila pranoi kërkesën e Belerit për t'u liruar me kusht 6 javë përpara se atij të përfundonte dënimi, por edhe ky vendim sipas tij ishte politik. Edhe sot vendimi ishte politik, siç politikë janë të gjitha vendimet deri tani. Ju folni për media anglisht. Pushteti ka vendosur që në këtë shtet të mos bëjnë zgjedhje. Pas zgjedhjet ishin bënë në 14 maj, isha dal fitues, to zgjedhjet që bën në 4 gusht, ishin zgjedhje që nga të gjitha aspektet ishin të paligjshme. I paligjshme ishte shkarkimi im, i paligjshme ishte dekreti i presidentit, i paligjshme ishte dhe vendimi i kryeministrit të implikoj gjithë qeverinë, gjithë shtetin dhe mafien për të fituar një zgjedhje në një fshat. Beleri ndodhej në qeli që prej 12 maj të vitit 2023, dy ditë para zgjedhjeve lokale, pasi u akuzua për blerje votash. Edhe pse i arrestuar, Beleri fitoi zgjedhjet në Himar dhe ishte kryetar i zgjedhur i bashkisë deri në korrik të këtij viti, kur pas vendimit të formës së prerë të gjykatës së posaçme të apelit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e shpalli mandatin e tij të pavlefshëm. Për shkak të arrestimit, Beleri nuk e kreu dot betimin si kryebashkiak dhe gjykata refuzoi ta lejonte të merrte mandatin. Gjatë kohës që Beleri përballej me akuza në Shqipëri, ai mori mbështetje nga Athina Zyrtare dhe partia e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis, që kandidoi për deputet të Parlamentit Evropian. Beleri u shpall fitues, ndërsa ishte dënuar nga gjykata e posaçme në Shqipëri. Këtë të hënë nisë punimet në Sloveni, forumi strategjik i Bledit. Në këtë forum të rëndësishëm, merë pjesë dhe kryeministri Shqipërisë Edi Rama, së bashku me ministrin e jashtëm Igli Hasani. Kreu i qeverisë është pritur atje nga zëvëndës kryeministra Slovene Tanja Fajon. Forumi është një ngjarje ku marrin pjesë lider dhe ekspert nga vende të ndryshme të rajonit tonë dhe fokusi i diskutimeve janë çështjet globale dhe ato rajonale. Kryeministri Edi Rama pritet të marrë pjesë në sesione të ndryshme në këtë takim. Ndërkohë Kosova do të përfaqësohet atje nga ministra e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla, si dhe ministra e ekonomisë Artzane Rizvanolli. Një 33 vjeçare ka përfunduar në prangat e policisë të Tiranës pasi dhunonte në mënyrë të vazhdueshme bashkëshortin e saj.
Eranda Asina, banuese në kryeqytetë, dyshohet se në mënyrë sistematike ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortit 35 vjeç të dy banues në institut. Dy ditë më parë, gruaja ka lënë një takim me bashkëshortin afërsi të urës së institutit dhe në vend të takimin e caktuar kanë shkuar dy persona ende të paidentifikuar të cilët kanë ushtruar dhunë ndaj 35 vjeçarit. Si pasojë e dëmtimeve, ai ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Të huajt po tregojnë gjithnjë më shumë interes për të investuar në tregun e pasurive të paluajtshme në Shqipëri. Më të preferuarit për blerje të apartamenteve mbeten zonat bregdetare, veçanërisht Vlora dhe Durrësi. Si asnjëherë më parë, kërkesa për të blerë një shtëpi në Vlorë dhe Durrës është rritur ndjeshëm. Sipas ekspertëve, kjo do të sjellë edhe një bum në ndërtim. Është hera e parë që kemi kërkesën dhe ofertën në disproporcion. Kemi më shumë kërkesë se sa ofertë. Do i kthehemi prapë edhe një herë fazës së parë të ndërtimit, pasi ndërtimi sot, përveç se ndërtim të banesave, është edhe ndërtim në hoteleri. Do ketë vërtet një bum edhe në këtë drejtim, pasi ka shumë kërkesa, jo vetëm nga qytetarët blonjat, por nga kosovarët dhe përtej italianë, norvegjezë, amerikanë, gjermanë. Kemi çdo ditë kërkesa që duam të blejmë shtëpi. Tashmë janë intensifikuar telefonatët edhe kërkesat për dhe interesimi për blerjen e apartamenteve. Si gjithmonë zonat më të kërkuara për qytetin e Durrësit mbesin zona e Volgës dhe qendra e qytetit, ndërkohë pa harruar dhe zonën e Bregdetit. Pra, po them gjithmonë kërkesa për vinë e parë, vinë e dytë në plazh, zona e Golemit, Mali Dropit dhe qerretit Kavajësve. Dihet që tashmë atje janë ndërtesat edhe rezidencat e reja. Referuar çmimeve, ato nuk premtojnë ulje sipas Breshanit, duke variuar nga 800 deri në 2800 euro në zonat më të mira. Kjo pasi blerja një shtëpie në Vlorë është kthyer në një biznes fitimprurës. Kërkesa e parë është e blejnë për veten e tyre, është rritur shumë dhe kërkesa për të pasur si biznes, sepse Airbnb-a, siç e dimë të gjithë, është bërë një konkurrente e shumë dhe ka zgjidhur shumë probleme të familjeve dhe prandaj është kthyer edhe në një farë biznesi blerja e banesave. Edhe në Durrës situata e çmimeve është në të njëjtin nivel. Çmimet ecin paralelisht me cilësinë e ndërtimit edhe me kohën, ku fillojmë që në momentin e parë, pra që në grop që i themi ne, fillojnë me 1.100 euro metri katror. Zona e Volgës pra mbetet zona me kërkesa më të lartë, ku çmimet maksimum ku ka edhe 2.000 euro metri katror. Ndërkohë, shumë shpejt pritet të nisë edhe rivlerësimi i pronave që mund të jap zhvillim të mëtejshëm këtij sektori. Sot në orën 17, Parlamenti do të zhvillojë mbledhjen e parë pas pushimeve të verës. Në këtë seancë nuk miratohen ligje apo vendime dhe siç është krijuar tradita, kryetaria e kuvendit Spiro Palli dhe kryetaret e grupeve parlamentare do ta shfrytëzojnë mbledhjen e kuvendit për të përcjellë mesazhet e tyre politike. Punimet e këtij sesioni nisën me konsensus, pasi Partia Socialiste dhe ajo Demokratike ranë dakord për kalendarin e çështjeve që do të shqyrtohen në 3 javët e ardhshme. Shumica plotësoi kërkesën e opozitës për interpelancë për çështjen e mbetjeve toksike që u nisën pak javë më parë nga porti i Durrësit, një interpelancë që do të zhvillohet në datën 12 shtator. Ndërkaq presidenti i Republikës Bajram Begaj, pak orë para mbledhjes së parlamentit, u përcolli një mesazh deputetëve duke u bërë apel që të fokusohen tek reformat që nevojiten për integrimin dhe tek lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Ndonse parlamenti qëndron në detyrë deri në shtatorin e vitit të ardhshëm, këtë muaj janë të fundit të punës për deputetët, pasi në pranverën e vitit që vjen, shqiptarët do të zgjedhin dhe parlamentin e ri. Opozita ndërkohë ka vendosur që të radikalizojë aksionin e saj kundër qeverisë. Kreu i grupit parlamentar të PD-së, Gazmend Bardhi, deklaroi se fokusi do të jetë te garantimi i zgjedhjeve të lira. Mbledhjes së grupit i është bashkuar sot për herë të parë edhe deputetja Jorida Tabaku. Bleja zgjedhore vitit 2025 do dominoj të gjithë aksionin politik të opozitës dhe Partisë Demokratike. Mesazhi kryetarit PD-s Sali Berisha për radikalizim dhe protesta deri në largimin e kryeministit Edi Rama ka gjetur rehon edhe sot në mbledhjen e parë pas pushimeve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nuk kanë qenë të pakët deputetët që kanë kërkuar në mbledhje që protestat të jenë linja kryesore e aksionit të opozitës në këto pak muaj që na ndajnë nga zgjedhjet.
e ndërsa vendimi final ende nuk është marrë, kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi e bëri të qartë strategjinë e demokratëve. Nga ana tjetër, po duhet të vendosur të përdorë në parlament instrumentin e komisionit hetimor, duke kërkuar hetim për shembjen e teatrit kombëtar e pretendimin se kryeministri Edi Rama ka përfituar prona në zonën e Vunojit. Në këtë mbledhje për herë të parë mori pjesë edhe kryetaria e Komisionit të Integrimit Jorida Tabaku, e cila zyrtarisht u rashtua në krahat Sali Berishës. Vetë për të parë se çfarë do të bëjnë disa prej deputetëve demokratë që aktualisht nuk janë pozicionuar as në krahat Sali Berishës e as në krahat Luizin Bashës. Do të vendosin ata të bashkohen PD-s apo opozita do të shkojnë në zgjedhje për çfarë. Shohim zhvillime të tjera. Ekspertët vërejnë se konfliktet brenda familjes që shoqërohen me dhunë duhen ndjekur me prioritet nga organet legjislatuese. Çdo neglizhencë sipas tyre mund të prodhojë krime të rënda sikundër ka ndodhur dhe kohët e fundit. Dhuna në familje është kthyer në një problem serioz. Vetëm në 3 ditët e fundit në Tiranë e Korçë, 7 gra kanë përfunduar viktima të dhunës. Të dielën e një shtatorit, një grua u dhunua në Maliq nga bashkëshortit e vjehrit saj, ndërsa sot Mikel Karapanxho, një 42 vjeçar nga fshati Pendavinj i Maliqit, u arrestua për dhunë ndaj bashkëshortes dhe babait të tij. Por rasti më i rëndë ndodhi pak ditë më parë, kur Bledar Trëndafili i vuri flakën bashkëshortes së tij, Melisa Trëndafili, duke i shkaktuar asaj plagë të rënda. Për mjekën psikiatre Nikolina Bode, kjo problematik duhet kërkuar tek institucionet ligjzbatuese. Familja po degradon në ngjarje të tilla dhune, në marrëdhëniet e ngushta, lidhjet e ngushta familjare, edhe për arsye krejt banale, ku vëmendjen do ta të rishja në organet ligjore, atje ku kërkohet ndihma, në komisariat, në polici, dhe sa funksionojnë urdrat e mbrojtjes. Kam në re edhe në praktik që pas urdrit të mbrojtjes, vepra penale është kërcënimi më i rëndë deri në vrasje. Edhe avokati Sajmir Vishaj është i të njëjtit mendim. Ai thotë se pavarësisht rreptësisë së ligjit, problem mbetet pikërisht bashkërendimi ndërinstitucional. Në momentin që një viktim, qoftë mashkull apo femër, i drejtohet gjykatës për urdhër mbrojtje apo për zgjidhje martese, më njëherë gjykata duhet njoftoj dhe specialistin e zonës, që është i Ministrisë së Brendshme, po edhe bashkim, për ta pasur në mbikëqyrje, mos presim sa të ndodhë fenomeni, po nuk pati një koordinim të mirë, dhuna do vazhdoj të eci me ritme të larta. Nga ana tjetër, Vishaj jep edhe zgjidhjen e problemit. Qëllimi kryesor është zgjidhja e regjimit pasuror. Edhe burri nuk ka shtëpinë vetë, ka të babait e tjera tjera, që nusja del pa gjë dhe në shumicën e rasteve kam frikë. Kam frikë të kallëzojnë, kam frikë sepse largohen nga banesa e tyre. Kësaj frike ne duhet t'i paraprim si shoqëri, në qoftë se ne ndërtojmë apartamente, pallate për ata që ka rënë tërmeti, duhet të ndërtojmë streha për këtë kategori për t'i mbrojtur. Ndër arsyet kryesore për rastet e shtuara të këtij fenomeni janë varësia ekonomike e gruas ndaj burrit, e nga ana tjetër edhe kushtet sociale në të cilat janë rritur autorët. Por sipas ekspertëve, jo gjithmonë dhuna është shenjë e vuajtjes së një sëmundjeje mendore. Një bombul gazi ka marrë flak në një banesë në lagjin Hajro Çakërri, pranë prefekturës në qytetin e Vlorës. Për pasojë në rrezik për jetën ka qenë çifti të moshuarve që jetonte në këtë shtëpi. Ndërhyrja në kohë e zjarfikësve ka shmangur pasojat e një shpërthimi të mundshëm, ndërsa zjarfikësit u njoftuan nga banorët e të moshuarve. Ndërhyrjet e efektivëve kanë bërë të mundur neutralizimin e bombulës që kishte marrë flak, ndërsa është shmangur shpërthimi i saj. Përplasja me armë e dy grupeve rivale në Prishtinë shkaktoi një të vrarë dhe 5 të plagosur. Policia atje i bëri të ditur se shkëmbimi i zjarrit ndodhi mes pjesëtarëve të dy familjeve të njohura në vend për armiqësinë mes tyre. Këto janë pamjet e kamerave të sigurisë që kanë fiksuar përplasjen me armë zjarri mes dy grupeve mbrëmjen e të dielës në lagjen Aktash në Prishtinë. Në ngjarje janë përfshirë dy familje, Sekiraqët dhe Çapat. Nga të shtunat mësohet se ka mbetur i vdekur Premtim Gazhi nga grupi i Çapave, antar me shumë dikim, i cili kishte pak kohë që ishte liruar nga burgu. Po ashtu të plagosur kanë mbetur edhe 5 persona të tjerë, dy prej të cilëve ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore në spital.
Policia bën me dije se të plagosurit po trajtohen në qendrën spitalore në Prishtinë dhe ndodhen në masën e arrestit. Mediat kosovare bëjnë me dije se i gjithë konflikti dyshohet se lidhet me problemet që familja e Sekiraqës ka pasur në vazhdimësi me familjen Çapat në Prishtinë, të cilve ju plagos një familjar para disa muajsh. Autori i kësaj ngjarje të ndodhur në mars është Shkumbim Sekiraqa, djali i Sali Sekiraqës, i cili mbeti i plagosur gjatë përplasjes së një dite më parë në Prishtinë. Shqipëria është futur zyrtarisht në javën e përgatitjeve për duelin e parë të Ligës së Kombeve kundër Ukrainës. Silvinho shpjegoi sot në konferencë listën e lojtarëve të përzgjedhur, emrat si Uzuni, Bare, Trit Berisha apo dhe surprizat Spahiu dhe Zeka. Trajneri tha se Liga e Kombeve është një test real për eliminatorët e botërorit. Daljen e parë mediatike në prag të debutimit në edicionin e ri të Ligës së Kombeve, Silvinho u desh ta nisë me sqarimet në lidhje me listën e lojtarëve të grumbulluar për sfidat ndaj Ukrainës dhe Gjeorgjisë. Pasi konfirmoi mungesën e brojës për shkak dëmtimi dhe zëvendësimin e tij me Uzunin, të cilin më herët nuk e mori në European, tekniku brazilian i kombëtares u ndal tek mungesat e Muçit, e Trit Berishës dhe Bares, si dhe risit Zeka e Spahiu. Kur flasim për listën e madhe, mua më duhet të zgjedh. Un kam parë me gjithë stafin dhe kemi vetëm një ansor të madh, që është Hasani. Nda ishte momenti të vlerësonim dy të tjerë. Kemi parë shumë, por Zeka dhe Spahiu janë lojtarë që duhet të vlerësojmë. Janë në të dy të majtë dhe mund të bëjmë praktikisht të njëjtin rol. Kedi Bara është pjesë e listës, kombëtari është gjithmonë e hapur për lojtarët, nuk mund të zgjedh më shumë se 23 lojtarë. E njëjta gjë vlen edhe për Muçin. Mua më pëlqen shumë, por është e rëndësishme që lojtarët të përmirësohen. Kombëtari është e hapur, por në këtë moment Etrit Berisha nuk ka klub. I pyetur nga Vision Plus nëse e sheh Ligën e Kombeve si mundësi për të freskuar kombëtaren përpara kualifikuesve të botërorit, Silvinho deklaroi se është kundër eksperimenteve. Ne jemi në rritje, por nuk kemi një hapësirë pune si eksperiment. Ne duhet të shkojmë drejt objektivit, të shkojmë në fushë dhe të punojmë. Pas Europianit kemi më shumë eksperiencë. Tani duhet ta përmirësojmë, por duhet të përmirësojmë skuadrën të bëjmë diçka të bukur. Përfaqësojmë njerëzit në fushë me zemër, shpirt, skuadre. Kjo është ajo që ne duam të arrijmë vitin e ardhshëm. Grupin e Ligës së Kombeve me Ukrainën, Gjeorgjinë dhe Çekin, tre rival të cilët ishin pjesëmarrës në Euro 2024, Silvinho e konsideroi të vështirë dhe të paparashikueshëm. Megjithatë, trajneri shtoi se lojtarët janë të motivuar për të marrë më të mirën nga ndeshjet e radhës, pikërisht pse e njohin forcën e rivalëve. Dueli i parë ndaj Ukrainës luhet më 7 shtator në Çeki, ndërsa Gjeorgjinë e presim në 10 shtator në Tiranë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirë u takofshëm.